Kërkoj ke vënë emrin vajzës së tretë, të sapo Vjoza. lindur sa u bë 3 muaj Tre mbi. muajshë, po, E Vjoza. bëftë edhe 100 metra gjatë me Faleminderit. fat, ke vënë emrin Vjosa. A, besoj pikërisht për edhe për hir të historisë së lumit Vjosa, po jo, edhe kauzës që ti ke përqafuar. Jo vetëm për çështjen e dashurisë për këtë lum, jo vetëm për faktin se ku kam qenë i vogël edhe në lumin Shushic, edhe në Vjosë, në Lashim, bashkë me gjyshit, me kushurit, por edhe për faktin se ne ishim duke bërë rafting në Vjosë, dhe ishte një nga ato ditët që Vjosa ishte tërbuar me shumë dallje, kështu u kënaqëm jashtë masë shumë. Dhe të nesmas mbas disa ditësh morëm vesh që Sadina ishte shtatzan. Ua, sa e bukur. Kështu që nuk kishte ur lidhse më të mirë dhe më të drejtë për drejtë se kjo. Edhe ke gjetur një emër shumë të bukur, edhe dy fëmijët e tjerë, ne e dim, ke dhënë Krena dhe Glauk, emra shumë të bukur të treve. Si ka ndryshuar jeta jote tashmë, që je bërë baba për së treti? Unë do t'i them gjithë që janë legjenda ato që thonë që e osa e vështire, osa këshu, ma di do t'i them dhe atyre që vinë e thonë ta qaj më halin, mos ma qaj halin, së më kam bërë për qef, si kam bërë për halë. Dhe ashtuar. Dhe fëmijët janë ngëzim, dhe qofse ne që themi jo po se sot është e vështirë e kështu, po më përpara që kishin vetëm një tokë të vogël dhe nga ajo tokë ushqenin 6 frym, 7 frym, 8 frym. Pse nuk ishte e vështirë atëherë, por është e vështirë sot? Sepse ne përpiqemi të japim maksimumin e maksimumit çdo gjëje, por nuk ka rëndësi kjo. Sa më shumë të jemi dhe ajo shtëpia ime e vogël është mirë se kudo që shkon në çdo ambient ke dikë. Nuk jesh një herë vetë. Dikur që po bëm punët e veta, po, diku. Pa diskutim që ka lodhje, pa diskutim që ka ndryshim vëmëndjesh në shtëpi, sepse duhet tashim me dy të fëmijët e parë, duhet qik më shumë vëmëndje, por unë mendoj gjithmonë për të nesërmen, mendoj për ditën që ne do plakemi, nuk do jemi mundësi të tjerim ka shumë bas fili, dhe ata do kenë njëri tjetërin, do kenë grupin e tyre, do kenë skuadrën e tyre.